Qohu një shqiptar, prej zjumit, se Shqipëria po shkon drejt funit. Qohu një shqiptar, mblidh në anë mban, se kjo të qeveri po në shkel me kam. Qohu një shqiptar, lidh në dorë për dorë, ta mbroj ma të dheun sa nuk është vonë. Qohu një shqiptar, mbush një sheshet plot, ta largojmë këtë dhimbje e ta fshim këtë lot. Qohu një shqiptar, mblidh në rreth e rrotull, se kjo të qeveri me një spaskat në gopur. Qohu një shqiptar, si shqohet Evropa, njerëz jemi dhe ne nuk na ka bo lupa. Qohu një shqiptar, se armiku s'pytet, se gjithmoni dreti zhytet por nuk mbytet. Qohu një shqiptar,